turistët e parë që eksploruan Tetin dhe që i dha një vëmendje dhe filluan ta bëjnë Tetin të kërkuar që edhe vetë tetianët, banorët, bujtinat të fillojnë të hapin dyert më shumë, kanë qenë turistët e parë çek dhe polak. Tashmë ata nuk janë aq të shumtë në numër sa mund të jenë gjermanët, anglezët, europianë veriorët, pra që janë holandez, danez, e kështu me radhë. Por që sa herë rikthehen familjet çeke dhe polake, ne ja u themi këtë si një spuntë të bukur për ta. Ndërkohë pastaj në vitet në vijim, me vëmendjen që mori Teti nga kooperimi gjerman, pra zyra kooperimi gjerman me disa investime në shtigje, në infrastrukturë e kështu me radhë, kishte edhe një promocion të shtuar që në ato vite, pra rreth 2010-s, të turistëve gjerman në Tet. Përftej fakti që këtë prill, në mars apo në prill, kur ishte panairi i TB-s, pra i Gjermanisë, ne ishim miq të ftuar special.